Ministri i Arsimit ka bërë publike rregulloren e maturës shtetërore për vitin 2022. Prioritet në maturën e këtij viti do të jetë rritja e mëtejshme e cilësisë që nga hartimi i testit, administrimi i procesit dhe vlerësimi i provimit të maturës. Një vëmendje të veçantë do të ketë trajnimi mësuesve të përfshirë në proces, hartuesit, administruesit, vlerësuesit, si dhe të gjithë mësuesit e angazhuar në gjimnaze për të përgatitur maturantët. Datat e provimeve do të jenë 9 qershor për gjuhën e huaj, 11 qershor për gjuhën shqipe dhe letërsinë, 17 qershor për matematikën dhe 24 qershor për lëndët me zgjedhje. Testi i maturës në total do të ketë 60 pikë, ku 20 pikë do të jenë për pyetjet me alternativa dhe 40 pikë për pyetjet me zhvillim. Për sa i përket nivelit të vështirësisë, 40% e pikëve të testit do të jenë niveli parë, 40% niveli dytë dhe 20% që do të bëjnë diferencën e maturantëve më të mirë, të cilët duan të arrijnë rezultate maksimale. Maturanti do të jetë kalues nëse merr minimumi 25% të pikëve të testit. Vlerësimet e testeve do të bëhen brenda një kohe shumë të shkurtër për t'i dhënë mundësinë edhe maturantëve që duan të studiojnë jashtë të kenë diplomat në duar që në ditët e para të korrikut. Ministri i Arsimit do të zhvillojë një tur të gjerë takimesh në qytete të ndryshme të vendit për të informuar dhe për t'u konsultuar më mirë me maturantët dhe mësuesit.